kujdes, sepse do të vijeni ditë kur do të ktheheni te Zoti. Në sekreti i komplet jetës së njeriu të suksesshëm, besimtar, njëri të mirë, të moralshëm, të edukum, larg çdo mangësie, është lidhja e tij me botën tjetër. E lidhja ti me botën tjetër bëhet vetëm atëherë kur e din sakt dhe sigurt se është i krijuar nga dikush tek i cili ka më kthy. Dhe çështja e besimit është jetësore, vëllai. Nuk di pse njerëzve duhet më pengu çështja e besimit. Ti duhet të jesh i kujdesshëm me prindin, ti duhet të jesh i kujdesshëm me fëmin, ti duhet të jesh i kujdesshëm me mësimdhënia atje, mësimsos, ti duhet të jesh i kujdesshëm kur ka dhon dikush përgjegjësi amanet si udhëhec i një sektori të caktuar apo dhe mas krejt qytyn e muhabete ojnë thamë, a më kujde Allah e më pëtën, se mas krejt qytyn e më pëtën, ti kimi dho përgjësi një ditë para Zotit, që ako të keqe këto? Pse njështë du të më trishtu nga kjo? Pse njështë du të me luftu këtë? Apo ndoshta përshkak se dëshirojnë që gjithë qka që bojnë ata, me ezbrit në rrofshën e ndëshkimit momental që ata mujnë mi bëtë. Gjitha e sopët, mi përfundu këto? Mi përfundu këto. Po s'kanë përfundu, edhe nuk përfundujnë. Sa e sopën këtë dënjo nuk janë lanë këto? Sa e sopën këtë botë nuk janë përfundu? Mos të flasëm këtu me emnat përveshëm të njëzve cilët kanë shkaktru fesate dhe shkatrimet të pa imaginu shumë tuk. Njëzë cilët kanë mbyt me miliona njerëz. Njerëz cilët kanë shkatru me qindra mija vendbanime. Njerëz cilët kanë lënë sa nënat i kanë lënë duke qajtur. Njerëz cilët kanë lënë numër të papërfillshëm, numër të pa, domethënë të pallogaritshëm të njerëzve të gjymtuar, të sakatuar. Sa njerëz kanë vdekur nëpër buzhe, po flasim në historinë njerëzore, dhe ata nuk kanë marrë asnjë ndeshkim këtë dynjë. Dhe mendojnë njerëzit se do të kalojnë me kaç? Problem? Ç'problem? Andaj, njerëzve sot u dhamë shumë kur t'ua përmendsh aty në ringjallën dhe ditën e gjykimit. Këtë mundën me ta pranua, pëtën. Më këto s'munë me pranua eqë. Sepse kjo është goditja më e madhe që e pa të tyne, sepse do dalim para një gjykatësi, do dalim para një gjykusi ku nuk mund të korruptohet, do dalim para një gjykatësi ku nuk mund të shtërëmbrojnë provat, do dalim para një gjykatësi ku nuk mund të thuhet të pavërteta, sepse dëshmitar do t'jenë gjuhë tona, dëshmitar do t'jenë sytë tanë, dëshmitar do t'jenë veshë tanë, dëshmitar do t'jenë këmbët tona, dëshmitar do t'jenë çdo pjesë e trupit tonë. Madje njerëzit do t'ankohen tek gjymtyrët e tyre dhe thonë, lima shahid të malejna, pse po dëshmoni kundër neve? Vetës do t'i thotë njeriu, a entakan Allahu ledhi entaka kulle shej, na ka dhonë mundësi me dëshmu aj i cili, i ka mundësu çdo gjë të fletë, aj i cili gjuhën dhe të gojën e ka bërë të fletë, aj do t'ua mundësi se cilës gjymtyrë. A të përmësëm ka thonë, tot no, këni kujdes, mos me ndoni se gjithë qka që e bani, ajo kalën pa logari, dhe në qovë se ju nuk jepë në logari kërkuj, dhe arrini që të, apo, që të dëpërtëni, edhe të dilni në fund të rukëtimit, pa unë dëshku nga skosh, mos më ndoni se do t'i ikni gjyqit Allah, subhanu wa ta'ala. Pra ta madje do të shumë nga jetet e fundit, nga jetet e fundit, që i ka zbrit pejgamberit asëm në Kur'an, është, ku Allah subhanu wa ta'la thëtë, vëtë të ku jau me në tërgja unë e fihi hilë Allah. Tot një asoj dite kërë këni më këthit e Zoti. Këni frikë asoj dite, sepse do të këthejnë një ditë para Zotit, do të dilni aty për dhëmë përgjësit logari, amanetet që i keni marë, përgjësit që i keni marë, fjallë që i keni full, shkrimet që i keni ba, padrejtësit që u a keni ba të tjerve, i thësin e zamrave që u a keni ba të tjerve, a me ndon dikush se ka lëndu dikan në shpirt, a me ndon dikush se ka fut përqamin me një familje, a me ndon dikush se ka ba dikan të qaj, a me ndon dikush se ka marë pasurin e tjetrit, a me ndon dikush se ja ka marrë pozitën e dikuj pa të drejt dhe krejt këtu i thësi që ja ka shkaktu tjetrit do të kalon pa ndëshkema. Po jo, jo vallaj. Pa të Allah subhanu wa ta'ala thët, o ma kana rabbu kenesia, e Allah subhanu wa ta'ala asësi nuk harën, në mund të harojmë, sa pun të kemi që i kemi harun këtë dunja, pa Allah subhanu wa ta'ala nuk harën, nuk harën Allahu gjëllëshanu, o ju njerës të cilët në ndëgjoni, në shihni, o njerëz ju cilët ndosha para 30 viteve, 40 viteve, kini shkaktu njerëzve dhimë,
keni shkaktuar njerëz mërzi, i keni lënë njerëz pa gjumë, ju keni shkaktuar atyre stres, i keni ngarkuar ata me ngarkesa të ndryshme, mos mendoni se kalimi i asaj ngjarje në harresën tonë njerëzore ka lënë edhe në harresën qiellore. Andaj ka thonë Imam Shafiu, nuk ka ajet i cili e qetëson shpirtin atyreve të cilëve është bërë pa drejtësi. Dhe nuk ka ajet i cili duhet të jetë kërcënim më i madh për ata të cilët kanë bërë pa drejtësi, sesa ajeti wa ma kana rabbuka nasiya. Allah subhanahu wa taala nuk harron. Andaj pejgamberi më ka lidh. Andaj imagjinoni një njerëz i cili është i lidhur me pamjen e ditës së gjykimit, me llogarinë që do ta jap para Allahut subhanahu wa taala. Kjo nuk është punë, nuk është punë depresive, ashtu që shpesh herë njerëzit mundohen me paraqit. Deka na lëdhët, po na mundon. Jo. Nuk ka mekanizëm i cili njerëzit i mban të freskët, i mban bujar, i mban të buqeshur, i mban të moralshëm, i mban të përgjegjshëm më shumë se sa pamja ditës së gjykimit.